Një fitore tenistike me shifrat 7-0 bëri buj këtë fundjavë në kategorinë e dytë. Vora ishte skuadra që poshtëroishën kollin, pasi kjo skuadër ëndërron që në një të ardhme të afërt të prek Superligën shqiptare. Profesor, aktualisht në vend dytë do të pranonit që të mbyllej kampionati kështu nëse do t'ju pyesnin sot? Ja, do të ishte një zhgënjim, edhe ndoshta mund ta thëj me fjalën dështim, sepse të gjitha projeksionet ose të gjitha pritshmëritë kanë qenë që ne do të ishim skuadra që do të dominonim këtë grup. Në tre ndeshjet e këtij viti ka shënuar 15 gola, ka marrë pikët e plota. Pra jemi në formën që duhet. Duhet kishim bërë shumë më tepër se kena marrë, por ishin ndeshjet e para, ishte vështirësia, ka vështirësitë veta në formimin e ekipit të ri. Tashi njohim më tepër njëri tjetrin dhe presim bëjmë shumë më mirë. Vora e vendit të dytë ka 26 pikë, 2 më pak se Sopoti i vendit të parë që ngjitet direkt në kategorinë e parë. Me qëllim për t'ju afruar, Vora do të presë të shtunën Bulqizën ku kërkon vetëm 3 pikët. Me Bulqizën shpresoj t'i japim më të mirën dhe të vlerësojmë ndeshjen ashtu siç i kemi vlerësuar tarë ndeshjet e fundit. Një ndeshje që relativisht e lehtë në letër, por për futboll ne tash i kemi mësuar dhe që nuk ka më ndeshje të lehta, duhet çdo kundërshtar duhet respektuar. Vora në fillim të këtij sezoni rikonstruktoi stadiumin dhe kjo ka bërë që tifozët të jenë më të shumtë. Dhe na kanë ndihmuar shumë, sidomos edhe në ndeshjen e fundit me këtë fitore tenistike që bëm dhe jemi borxhli për t'ia shpërblyer atë ngrohtësi që ato presin prej nesh.